Kompozitori dhe dirigenti Simon Gjoni është përkujtuar në një aktivitet në Tiranë, ndërsa i biri sjell një libër për të, artistët e kujtojnë si të ishte në të gjallë. Një libër për kompozitorin e dirigentin Simon Gjoni ndar nga jeta më 1991, është promovuar në Tiranë nga i biri Antis Gjoni. Zhani Ciko dhe Eno Koço vu në duke tiparet e artistit Shkodran në Shqiprinë e Zymt, ku muzika dhe arti qenë shpëtim. Simon Gjoni ka qenë mësuesi parë. Dalloa që ai kishte me të vërtetë dijenit lakmueshme për artin e dirigimit. Simoni ruante një skem koncize dirigjorale dhe orkestra i tingëllonte gjithmonë kompakte, e ritmuar dhe me fuzion të admirueshëm. Dhe më tepër se kushdo tjetër, sigurinë e ndjenjë muzikantëve të saj, veçanërisht violinistë. Simoni ishte një ato dirigjenta që mas televizien me eficiencën e vetë, si një daskal që do dhente në vënd atë që ishte munguar në ecurin e orkestrës. Gjera krijonin edhe kontradikta shpejt dhe nuk e morën vesh pse mas 2-3 vjetësh, nuk e di se pse u largua, kur ai kishte realizuar disa vepra shumë të rëndësishme që shumë vonë janë bërë, si ëndër në një natë vere, uverturën Leonora. I biri Antis Gjoni ka rrëfyer se kënga e njohur Lule Bor sipas ndërshkrimeve të teatrit është kompozuar në vitin 1949. Me tekst të Zef Palit dhe titulli original ishte Lule Borës. Simon Gjoni studioi në Prag dhe pas kthimit në Shqipëri punoi si dirigjent në opera dhe në radio, ndërsa krijimtaria e tij si kompozitor ka prekur disa gjini si këngë, romanca, kantata, suita, poema, vepra instrumentale, avale simfonike.